Sistemi shëndetësor në vend përplas në debat të ashpër deputetin demokrat Agron Shehaj me ministren Ogerta Manastirliu dhe kreun e Komisionit të Ekonomisë Erjon Braçe. Debati nisi mbi konkurse që janë zhvilluar për krerët e spitaleve në vend, kur deputeti demokrat Agron Shehaj deklaroi se kanë fituar të gjithë militantët e Partisë Socialiste. Kjo ka sjellë reagimin e menjëhershëm të kreut të Komisionit Erjon Braçe, i cili në fakt nuk ka lejuar që përgjigjen për këtë çështje ta jap ministre Manastirliu. Qeveria është angazhuar, ka bërë konkurse, janë argjuar para publike nga fondi publik për të bërë këto konkurse. Janë edhe le të themi ftuar dhe qytetarët që të specialistët marrin pjesë, ekspertët marrin pjesë në konkurs për këto vende. Edhe në fund janë zgjedhur si zakonisht. Janë rikonfirmuar të njëjtët që ishin që ishin afër qeverisë socialiste. Zë ministri, këto janë vlerësimet e deputetit, ju dhe deputeti mund ta konsumoni këtë temë në një interpelancë në seancën plenare. Atje, këtu jo. Pyetje tjetër. Po, pyetja tjetër. Atëherë nuk më çudit kjo fakti që ministri nuk lejohet të përgjigjet sepse kryetari i Komisionit të Ekonomisë sot jos kanë. Po pa diskutim, vetë drejtoi unë se drejtoi ministri. Nuk ka problem. Po fatkeqësia. Kur ministrat kanë dhe kryetar komisionesh, patjetër do ta drejtojnë. Fatkeqësia kjo është që ju drejtoni Komisionin e Ekonomisë.